Kush ka hodh? Qysh? Kush ka hodh? Kullu marrë pithu huti? Ty për ta? Jo be ani, kush? A ti bese ta ke? Po ajti, be ti. Për bej be! Po ani be musë mërtet. Për për te ti se be lyp! Ani musë më thuj hu se po mjeni nore. Pa hodhje! Ani, e di që jam. Qe është ani? A kini duan? Ty duan me thonë. Që më shëri po, ko se likur. Duan ti për lyp. Po pëse be po mërtet, am ki qëtë veta? Pa për mërtet se për lyp. A, Shëmë të boshë të gjithë ki bjetë? Po në shokë be pëse po më shokë? Ma ka se të hake i bëtë përbi? Po në i bëtë ti po në ajë? Ma së që të pitak të të vëdhë, se të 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 rajtë, që në të kejtë myti? A mu i me shku, e të ka përcej? Et! Ma së më shokë? Et! Et! Ma be, ma be! Ma hani, haj se e shef! E shef? Hajti! Ku be të ku nga? Qërë që më kemë hedhë veç të, edhe unë jam vetë, edhe ti kemë hedhë vetë. Veç nga dy një i tjetëri ja dimi qëka është me më hedhë vetë. Unë e di qëka është me më hedhë vetë. Qënë të halë në këta hajnë. Edhe ti ke pasë më hotra e vlaznije, ja kom po hajri. Ja, ja kom pahajri nuk i haroj kur. Veç që jëmë të mendu, a me të presonte, a me të pritë mos po vonë. Da shte një vohë sonte, ha, a ma nesër, pa të prej, nuk e lo. Ja, ja, ka krasa dush, se pa të prej sonte nuk e lo. A, që shumë më mdu, grep jam. Hajde, hajde, esko. Ohut! Ohut! Ti me kadrese ata fëmija ma open mendën. A me sopati ndjek e fëmita? Po jo pre, thash ti tuti, shkopin e kam mitu fëmija po. Sopatin e kam për pullet. Qysh je ti? A je mirë? Nombre, nombre, ti shka je, a je mirë? Po, nombre edhe unë qështu. Si fukaron mo, qa me mo? Apo të ndimojmë ka tundi e që? Pa i... Nëmre së shkeq. Pa i po mundohen kësa po ka. Ndikush po mjep të omel. Ndikush pasull. Ndikush bilmet. Te qështu. Ane, ane, mirë shumë po. Se s'po mundohesh me punu pe kadri? Nuk është që nuk mundesh. Apo më shef mua, unë nuk ndala. Animala, nara, me lop, me dele. Bona i dare. Ty, hane donë së ta ka pas dash punën. Pa ja, be dhe une, pa unë po du me punu e. Kum pas punu, kum pas shku në malë, kum prej dru. Pa më zënën. Mas anë e, as malë, as dru, as aras. Që, që shpe shef që t'ka sole. Edhe kjo një dit, do të më zënje. Dom. Gje gurin, loqin, tranin. Shpin të amarojun me qëto dy durë, fjallën bëta japë. Të rrit njera ve pasri. Edhe më ku më mundu, po... Thash be...
Me pas ndihmu edhe diçka tjetër? Nuk e besoj se ka ndihmë më të madhe se shtëpia, Kadri. Ka. Që ka? Kush, cila? Po kush e ma shtëpijën? Trani, dyreki. Po që shitoj ndryshe? A, ti gru po do! A i meshëm je! Neshet, ndimova dhone! Mo, veç po dalë mu komës me qilu! Me ta gjeda të nuzëzë! Valla, zdisha tam! Qysh bre, zdi që kam thu? Po t'ja i mësit! Po me po! Po sa familje i ki mësit nu! I ki mësit nu, i ki bo bashk! Po mendoj, i ki bo bashk edhe s'tu ka ndo? Ta kom regjepin, ta kom regjën, rigjon, ta kom që ma gjenë. Ma gjitë dhe gasin, Katri. Ma zorë me ta gjitë një nuse, se zorë me ta maru një shpi. Qysh të da? Kur gjoja, nga. Për atër të babës tëndë, edhe nanës tëndë dhe shpijet i pastë, ku më mundu me ta gjitë akranin tëndë. Veç njo gjema. Kri që akom, kjetë beti jap. A nuk ashtë aje gajle, ti në pash nga i brikuj me madhon, se jo me shtu mirë kisha po. Bonori nuk jem të e por duhor prej kur. Mirë, nuk ashtë aje gajle. Hajde se në qona dhe një reke e pi. Hajde, apo vjen sonë të por dark. Hajde që pe pras që kjetë pulli zeti. Hajde, s'on dhe pojmesh. Kadri, pullin haje vet, e une shkova se kom punë. Pa mos ma presh, hajde s'on dhe. Për të mirë dhe njerë tjetër. Hajde. Mirë meç, Kadri. Oj, zoti shpis! Oj, zoti shpis! Hajde, kush që duhet? Oj, dhe të mështinë, oj, fisnike. Nuk jam unë e fisnikja, jam rabia. Ke dalë për mësitnia, po? A është baba këtu? Vetë jam baba e vetë jam nana. Hajde, mërthe për këtuit. Ka dalë, moj, ka dalë, kush kam sutu në musilë kështu. Nuk bërzit as asmi për ju borë dhe lejmë unë i katonarë që vjenë veç për të mirë. E di unë të mirën tënde. Hecë mëre! Baju! Hajde mirë se t'ka pru zote! A është baba këtu? Po këtu është. Ashtë flajton. A ta tras? Po, po më dhëtë me puni mua bet. Thire. Aha, lati këtu je! A sa është me shku? Ha? Ka dalë, mori, mos e përzi njerin ashtu? Baba vetët për këtë shpi! Edhe je tu ma prej në fakën! Të më dreqi edhe ty edhe në fakën tone! Ani ty që me ta më shuën të njere e krys, as hoxha nuk t'lanë! Këshullë e këtu që ka për thamë. Se e kam lëshu vichin me thithë, edhe jam të e me lopën tjetër. E me mu hupë tamli se jam të bo mua bet me ty, mo zot ma keqë nëse t'gjej këtu. Unë si azen shumë për të madhe se vetë është që shtosh nërvëz. Krejtë si nana, aramet shpirti i pastë. Pritë ti këtu se po shkoj të atras babën. Thire, oj fisnike, thire. Shadije. O, Basri! Hajde, more burë! Po mirë se ke ardhën! O, Dalim! A e mirë si e? Na mbre si e ti, a e mirë. Mirë. Si shkon, si kalon? Para të mërë mrena? Pa shka po bëngë këtu jashtë? Hala! Si jeni? A jeni mirë? Ka shpia mirë? Babu në e kryva me lopët.
Mirë me babës, e shko mrena e banë bukë për misafirin, ajte. Po, babë, me njëherë. Ajte, ajte. Ajte, ajte, mrena, ajte, ajte. Ajte. Abre, abre, bastarja, abre, abre, ne. Ajte, ajte. Nisja bre, ha, ha, heq, heq, si shpitone. Me. Jelë të honë. Me nga. Valla që ti një ma shumë me honë. Jelë të honë. Për atë zëtë më që një, mere me provoj një mere, këshyre. Këshyre, si vjetë nuk më dullin bedë, shumë gjekë sa. Vjetë beshe i kam pasën, be, abe, kalin e rëzëshin në dikë mëjë. Ha, ha, me, kashë. Oj, bi, bere me duze, në shkoj misafiri. O, me ka nabra buë, ma. Uj, uj, mërë bre. Pasri, bre. Falim njerës për drekën, me zoti është oftë. Jo, bre, merë, o, pasri. Unë po du me shku se veç pata qef me arë me ju papak. Po me dhe me shku. Qere, ti me arë dhe në pikatunit, tu e ka i sirën e më pa. Kur nuk e ki bo. Po, ka dhëm ti për shka ke arë dhe, ha? Po shka ku po, erda be, erda. Basri, lej kopalat. Qire. Ka dzo, pse ke ardh? E po tash, mos u qudit be dalim, se ka dhe njerë vjen dikush i nuk e pret heq. Basri, une di qika i kam. Tu dyjat janë pa martu. Rabia është qika ma e madhe. Pa e martu ata ke dvogle nuk e japi. Të qikat nuk ka rëndu burë. Basri, në shpiteme, unë renin e bëj. Po, rabia i ka bo bagi do vjetë. Edhe akon dy herë e martume. Herën e parë unë e kam nalë, vetë. A herën e dytë, është nalë ajo. Se a i burri be të shme thonë, na dul pak si dulber, do me thonë, po, pedi. Nuk kash be, a di për graci, nuk kash pa dëcyshit, ma shumë për burra, ha? Po të marrë vesh, do, më unë e mësit një dhej tash a i kumbo, asë një nuk më ka shku hoqë. Osh një halëgjit e në atje në katundë, fukara sa me deshtë. Punë nuk i ka fort, zanat, mundohet i shkreti me ta ka të vetin. Shka me bu? Po... Po tja po më ka zonë bre muë... A ka du një behone ajo? Ja... Ta të edhizi si ta shofin halkesh, më një e të shajnit në guzin me fjallë. E ko me ndu mirë këtë punë e erdat dhe ti. Mirë dhe, mirë veç. Po... Emnin Shiko. Ka dre e ka, po... Kejt ka tundi hutë e thirin. Qysh? Hut. Ja, ja, mërë dole. Hut. Dhe me një ajtë, se një ajtë, mirë. Mirë, o t'i e pasri. O, mirë me babë, nonë, vlaznia, ka, ha? Jo, be, fili ka të vetë është. Babë e nane ju ka pas mbytë, e kanë lanë dvogëllë. Po, be, po, luftë e keqe, be, akonë. Jo, be, buri.
luftës keqe i pështun këta po, që odhë njësa banana e vetë, kë bebe, lulak, e që odhë ajo me mush ujë në bunar, e tërshet komat bjenta. Dale, baba, vete, shef, që sështë, ndini zope i bunari, afrot një ndi mush, a me pa që odhë, baba, vete, ndini zope i bunari, afrot e bunari, me i dhëndim, edhe kur ta shofe gryne, vete, aty me kame, me dure, tu i dhënë zërë, shpirti jam, lo dalim. Qashtë, qashtë, qashtë. Edhe, tu dash me ndi mu, bje dhe kjo poshte, mytën të dytë, preja sa dite, ma bunari, s'pe përdor keq. A bje ma dhe kjo, a bje. Dhe luftës mi shpëtuen bunar mu mit. Shka s'pan puna, vahive, e. O Basri. Shkove këzoja shkretin atje. I thuj, rabijen që këne madhe, po ja jap për grue. Veç, i thuj se qezin du me ja bon qikës, si e ka reni edhe zakoni. Po, më gëzove, o Dalip, kom shfaqe bardo burë, adi në shala bon e razim e zveti. E une, s'po pres ma shumë, po qona, qko t'ja qoj dorën e nusës. Ani, bre, Basri, ani. Hadë mirë në beqë. Hajde, hajde, u dhe marë. O, Kadri! O, Basri! Hade, hade! A ka dë një darka, joa! Po, qysh, mare, s'ko, hade, po! Ka dhe mama gjete, nusën! Pse atë ka hupa? E, mare, djallë! Po, mos më konën e nuk i shtu ki katun! O, lebre ti katundin, nusën a ma gjete! Për tjera s'po m'intereson muhe. Po, be, Kadri, djalli! Ta gjeta nusën, pasha zotin! Mo be, mos më gëzo. Po ty be. Shë ajo mbe këto. Ta ku më gjithë nusën. Mo be, mos më gëzo. Po valla. Dolë ka dolë sen. Po një me, ha? Po një me, po ty be. E vyshme. Puntore. Pa asë një behane. Vesh një të keqe. Pedi. Pedi. Të kanë thonë një. Jo, jo, jo be, nuk o aty. Êshtë pak ma e vjetër se ti. Pasë në gjithë e be ma treja. Pash. Nese, nese, edhe në lypshë ma mirë zotin vroft. Ku, ku shumë ki këzu? A ty për bella njërë të kësej? Ja, ja, ku, nuk. E, s'po, kom e që ka me dhose, krej beti i kisha dhonë. Qysh me për vodën, kur tha, qysh tha? E kisha marrë me njërën. Ka talëm. Pa, s'kom që ka priti, me. Pe di, ka talëm, mos u gose, baba i qikës më tha se... E, pa, mos u më kalëzën. E, veç pak se kështu arruhe, këtu në kori zoti. A, që ka bota që? Qika i shkon dy herë... Mo, mo, mësë përta. Leje, leje, ketë leje. Qika bole mirë të e koka. Qika ketë të thonë babaj qikës? Mire ki kadre, ka dënë janë ma mirë, është ishë mësme i ditë dhe mua bete. Babaj qikës më tha kështu. Thuj në t'ja ble krejt pajën e qezit qikës teme. Dush m'ja ble. Aha. Aha. Po te, si kaldoveve që une... A, se mbe s'kom? Dhe ujtove që leto është më mërtu, e, neze, neze, shef. Nusë dojë që katëri maje të mbajtë. Ate është i pate, s'pate, për martesi, po të qarja, shë me bo? Jo, jo, kur afsha, në mosë vrafsha. S'kom që ka bëj, po të shka mja bo qarën. Po, që shi qita vetit pune dhe une, bej. Bastre. Foll. Mi jebe dë lira. Ti blej kreç ka duhet. Kur mi këthem, be ti? S'mon mi këthem. Po, po noj, be! Po noj edhe ti këthej! Fije për fije, njën nga njën! Pa, dhe dhe zës... Bile, bile... Edhe një ma te për të kësha këthyje. Kujlasht, tu. A bo qëtë. Meri, masi erë puna dhe i këtu maj. Veç me mi këthyjo, murën vesh. Pa, ishme mos ki gale, a thash që punaj ti këthej. Shka pe bënd madhe. Tapi mu po të këtë shen? Jo, be, jo, po dush me mi këthy. Ama pak jam. Nuk dalin. A dhe shte maj, psa për mi anis. Pak. Dil katun, katun di t'abon qarën. Hadi mirë mbesh, Kadri.
E, përmendoa vadën mire mi vesh, ti nisja ka da ka dale boni qezin, edhe gzovur se s'ka gzim mat madh, jo! Ja. Kaldobe dreta ki pos me ti gzim njëher mat madh. Aha, a di kur? Ha? Kur jo martu? O, atë one po martu, one. Hej, hajde, qështu ka da ka dale, shkova e njën beq. Hajde, me t'mira! Me t'mira! Hajde, dil! Ah. O, bala! Kuk zoh, kadrik zoh! O, te rada kjo dit! Po njeri kus për pritka, pedilka kjes me jeti, hajde! E mare kadre, mare kadre! Lipshe nuse, u bashe marek, s'po tjep kërkush, hoppa! Po, qysh mare s'ka nuse veç apo do? Ama nusja kish gojle, kish dirte, qejze, hajde, hajde tash! Hajde të ndrije qatë qëto, hajde, hajde, pepitisi, hajde! Zot, vre, zot, a me a bot me dal hutin pik ditës. Aj, zot, a zot, e vre. Kan... Hajde, hajde, lërgo! Ik, hajde, edhe ashtu pas e fitu shumë sot, hajde, ik vë këtu! Ik bre kur tëm! Po jo bre, unë jom... Kushe jeti? Shërë gjallo, edhe ashtu një unë janë të mosje dhe këtu në probor, po si të shok, pa e vrabe nuk kam e lom. Po jo bre, unë jom... Unë jom... A jeti Dalipi? Po, unë jam Dalipi. E, pika po ma din emrin ti. Ja kam pru. Ke qejsë që kjo stonde. O, zoti, ke të më korit për pak. Po si je vre, a je mirë. Si po shkon, a u lodhe për rrugës, a jo. A mujte. Na mere buqë, i pja që kjo stonde. A dhe ka dhe për vodë, kur unë e gati. Po, për hajrë vre në koftë, për hajrë në koftë. Vadën, vadën kina me nda kur elbit mor e ftyrë, që që atër është vadja. Unë nuk e di kur me ftyrë, po sa në mirë. Merë, merë ftyrë, merë ftyrë, hajtë.
Shka o bo, bejka. Bo që në më prune, ha? Hajtë. A do në me pa grujen ajo? Ha? Grujen, a do në me pa? Jebe, do vjen more. Ajtë mërë qëtë more, ajtë që me grujen. Ajtë mërë more. Që e pruna dhe këto? Se së është ta dedi, po. Pastria, tha. Jem pa qefe nuk muj mja quve. Pa, një vetë jashtë. Unë me pruse, së këm kërkone. Pa, së prish punë, be, këshyre. Kërka njerës, shpija kërka njerës, pat me njerës a deti. E kur nuk ka, e banë vetë, ha? Hajde, ti pritë këtë muaj unë, po, plumeron, bre, kana, ha? Këshyre, mos ke imore shumë borsti, ha? Deri këtu i... Jo, me se së kërgjumë, së kërgjumë. Mirë, mirë, pritë ti këtu që të shaj. Ata është të rëngoj shumë dorën, baba. Jepe një therë. Një therë, a? A ma të shumë. Therë. Ma më gjotë që që ty! Nuk ka njeri për një therë. Buri merë më plume dhe nuk qanë. A ti për një therë. Jo me se së kërgjumë, së kërgjumë. Nuk po tukë t'jo li keqë, baba. Shuj, shuj, baba, se... Po më duke se e hekëm gacën për qilimit. Shuhi. Shepo, kur nuk i tjetë në fokës. Uf, sot si për veti jo më gëzu. A, bos, i e gëzu se ta ka lishur enën e veti, ha? Kjere me bomen, pa ta gjedë bë një burë që krejt ma hala ka me pas lakmi, ha? Në gjej ma t'jem unë njësit rabjes, bëve kam. Ha? Po t'i ka këm lënë o bavë këtë pëndorën, e? Dora, vet i miel, ha? Krejt vet. I mieli, i kori, nga i te pulla, te ahri, ti eshe krejt vet, edhe kur rof nuk bëj. Po, edhe unë e përpara, shumë kom paspojnë uaj, kemi pas shumë vren. Masa ne i shita. Vesh një qene këm rujt. U kombe i mirë, po u kombe i madhë, që vet. Që, që ka që kun, që? Që? Unë që pak, që? Që, që, u kun? Për lak e bone. Që, bro, u kun, bileja pa të ndu në ashin, ku mone qaf, tingërin, tingërin, tingërin. Kret ka të ndi e këshushin, ku është? Hrrr, kuri, dilkeve, në pasës. Efe, ndarë kështë dike. Urt, i urtë, bon, kështë nuk hajke gjenë. A, dhe ne kemi pas një qenë, bilishtë i math. I kuqsh me të bardhë, edhe na i kemi pas qit një kumone. Ja, ja, kumone veq i jemi e ka pas. Kërku se ka dit, po, kumone i ka qit love dhe me. A në qen i pari e kam pas unë. Jo i pari, i dyti, i mas neve. What? A dibe që një jemi far goj e ka pas? Qe ka pas goj? Jo i pari, po i dyti, i mas neve. Që një jemi pari e ka pas? Jemi pari! Që një jemi pari? Jemi pari! A merë veshti që një jemi pari? Jemi pari! Një pari e ka pas? Bap, a unë është me i thonë këti zëndri tonë që... që një jonë ka ka një pari që ka pas kumonet madhe. Këshirë me bacin. Na kumonet gjithmonë këna pas. Ama qenë, kur s'kena rujtë. Hajde me në pashim do për dille. Edhe ti je veta, edhe unë jo vetë. O, Zotë, a po rrinë këtu, ha?
Që t'i bojmë mua bel bashkë. Gjuma, gjuma. Gjuma, gjuma. Hai, Pisa! Qushe shpyrti, Mohamed? Po, kush ma na ketë emur, kadri, kadri, huti, huti! Și nu se pă nu ți-a pas capun. Oh, mă lepastre. Po fune pe ce m-a chicit. Se be? O po doșchene po nu pe părdarsum. Ce-a pe șef gardi, culmi, cizi. O s-ta fru vodja. Borz dhe rin fyt. Du t'mi hakë thyrë borgjë njerëzve. Ase borgjë për bura është. Krejt kene ka për cyksu, shë me botësht. Po dhe popon i kom thyrë dhe dollë përvi me surle. I kom thyrë kejt atundin. Pa thash le t'vim brej, une vet jam, fukara. Se ku t'martohet fukaraja, peshe ma t'madhe, me vete qëto e ka. Bele thash le t'shkyte dhe dollën në fund. Qka kejt isha si e mirë. Ka kërësit i qka? Bash ka kërësit e u prish në tona undë. A i redaft. Pas jom sumëra, unë e më gëzue. A dhe leja të sopate, hajde ulmi, ulmi dikon dhe bojmë një mabet. Ulmi kalëzë. Qikën e dalipi, të rabijën e ka grabit njoni për një katundi me gjithë sheze me hazët krejt. Qka je bre të thonë? Me gjithë qejza? Ah, dikush e ke vuj, e dikush po dhe duj. Ba, shashtu. Ama qëto, ama. Ata, dikush, adi i ka kalzu për ditën e martesës, se ku gjithë për... Aj, tash me orë me morë me gjithë qejza, asër! Katale me... Pa, ish me shfar katale! Katale, qeso, katale, qeso, se ma prish edhe uni. Shatë ko faj uni! Po më dhimë është ti, se dalipi s'pja boj, Fortgojlen. Mare ajo puget, pas ka përzi pun me aret edhe me ato, ha? Po shtis. Qysh mare une për aqez hina borgj, e tash mjeta as pa aqez, as pa gru. Ama mare i koft, mare i koft atin. Qysh pa ftyr me bo atove. Së pas ka me tjetër, veç më shku mu gjun qatë pus. Ja, ka dhe mos fol pa me ndu mirë. Lire që ti ku më dhonë falë t'kofshin. S'ki ku shkon o burë, për tëjna fakës nuk ki ku shkon. Mare me t'kallu drejt, për lirët e tua s'pe kom gajle, po. Qysh mi ha këthy lirët ati me treve që kom marë? Qysh mi ha këthy? Babo halal, kadre, sonë temën e bitisa,
Edhe si erdha me të kallëzu, a marrë diçka. Nuk e lapa të martu se të kom për bërgjë, burë. Me dalë me vra, atë që ka grabit, unë nuk muj. Nuk jam asë njëri. Edhe nuk muj, edhe s'kom. A ti qka? Leje krejt. Leje krejt, s'pu du, asë gruës më abet. Leje krejt, qa ka shkruaj në atë bëma, në të falitër. Qa ka shkruaj në atë në pati hava këtu. Ja, në pa pati hava. Ngom, dush më mundu me punu më javë, këthi borgjin ka të ndarve. Se që ata ka shkrujt ajnalt, na këtu poshë bati hava e kemi. Hate Kadri, puno, këtheja borgjin ka dëndarve se vesh me punë zhjithë në gjonët. Hate minë besi. Unë e mbarë, o, zot i shpis. A dënë miqa jo? O, hajde, hajde, këtu jam. Qyshje, hajde, je mirë. Mirë jemi, mirë. O ti? Paj, mirë me thonë, herë, herë. Po mirë, mirë, qka me buë? Unë nuk për e zjasë, po për i mshoj tropë. Besoj se Bastria, mësitja, akon me t'kallëzu se qëfar në ka ndodhë. Kështu që unë jam burë, nuk kurit në edhe mbaj fjallën. Ta pruna qikën teme, për grue, që e kam si dritë cimve të mi. Shadijen për të jarë për grue. Po na... Në jemi marrë vesh për atë madhen? Qa shtu ashtë, Bedjoj? Jena marrë vesh, po ndodhen punët, ndryshun rrethanët. Unë jam njeri që i rrinë fjallë. E ta pruna shadijen për vruë. Daqë bani dasëm, daqë mos bani dasëm. Dhasë Zotit keni fatë një jetë. Edhe tjetoni bashkë. Në fakë po pohovesh pak të dvënume. Hale hale që ishtë me kjo dë njo, po... Hajde mik. Hajde ty mrenda se kështu e do rendi. Jo bre dhondër, tjera herë do t'hi mrenda. E tash... Mirë mbeq bërbi. U dhe maro, bab. Mbejt e fikal vet. Ti mos u mërzit për babën. Keni të lumë të një të di, se unë ja baj qarë. Po ti bi, a i mban këshila që ua ka më dhanë mend. Po, bab. Qika do të me mësu zakonet e burrit, që mos me u tërpnu. Qa shtu është, fjallë për fjallë. Mirë mbeqë. Vandër, rruma qikën se këtë e kam për zemër. Ajo e madhja më ka babë nërë. Por shpresa ime, mbate kjo qika jeme. Ma e mira qeka. Doku dilni, mirëmeqi. Mirëmeqi. O dhondër, apo vjen pak qëtu. Në mbaj që të lira, se më kaldoj Bastria se ke marrë borç për qezin e asaj të pësësës. E unë nuk kam qef dhëndër jem,
me u konë ndër borç. Mere e ktheja këtë borçlive. Hajde mirë më beç tash. Mirë më beç. Hajde nëmë se ti mërë.